Bashkimi Evropian po punon mbi një plan ndihme ushtarake prej 20 dhe 40 miliardë euro për Ukrainën, por mbeten ende pika të paqarta mbi mënyrën e financimit dhe pjesëmarrjen. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian diskutuan draftin e fundit të planit, ndërsa Kaja Kallas, kryediplomati e Bashkimit Evropian, konfirmoi mbështetjen politike për këtë iniciativë. Plani parashikon 5 miliardë euro për municion, artillerie dhe për shpenzime dhe sisteme mbrojtëse, raketa, dronë dhe avion luftarak. Një sfidë kryesore është pjesëmarrja e vendeve jo anëtare si Norvegjia dhe Britania e Madhe, për të cilat ende nuk janë përcaktuar kushtet. Po ashtu mbetet e paqartë se si do të llogariten kontributet e vendeve pjesëmarrëse. Shumica e vendeve të Bashkimit Evropian, përfshirë Gjermaninë, Hollandën, Poloninë, por dhe vendet baltike, mbështesin një marrëveshje të shpejtë, por Franca, Italia, Spanja po hezitojnë. Një metodë e propozuar është që në kontributet të bazohet në të ardhurat kombëtare bruto, duke siguruar që vendet të ndihmojnë sipas fuqisë ekonomike të tyre. Hungaria dhe Slovakia kanë kundërshtuar ndihmën për Ukrainën, duke e bërë të mundshme një zgjasje alternative, pra një koalicion mes tyre që mund të anashkalojnë veton dhe mund të financojnë ndihmën me kontributet vullnetare. Vendet anëtare po kërkojnë gjithashtu sqarime mbi përdorimin e 18 miliardë eurove për asetet e ngrira të Rusisë dhe garancitë e ardhshme të sigurisë për Ukrainën, përfshirë një mision të mundshëm mbi Qyrës pas një anëpushimi të mundshëm.